Good afternoon, everybody, and welcome to të gjithëve dhe mirë se vini në informimin javor për median të dhomave të specializuara të Kosovës, ku synojmë të ofrojmë gazetarëve një përditësim mbi zhvillimet e fundit në gjykatë dhe mundësinë për të drejtuar pyetje. Në gjykimin e Salih Mustafës, dëshmitari i 13 i thirrur, të premtën, ministri 2 prill dhe dëshmin dëshmitari i 13 i thirrur nga mbrojtja që dëshmoj kryesisht në seancë publike. Gjykimi i Salih Mustafës filloi me 15 shtator 2021 me deklaratën hyrëse të prokurorit të specializuar dhe mbrojtjes së viktimave. Zyra e prokurorit të specializuar thirrri gjithsej 13 dëshmitar për të dhënë dëshmi në gjykatë dhe mbylli paraqitjen e provave të veta me 4 shkurt të këtij viti. Mbrojtja filloi me paraqitjen e provave të veta me 22 mars dhe deri tani ka thirrur 13 dëshmitar. Në bazë të rregullores së procedurave dhe provave të DSK-s, si prokurorisë edhe mbrojtjes është dhënë mundësia për të drejtuar pyetje dëshmitarëve të thirrur nga pala tjetër. Aktualisht ka 8 viktime pjesëmarrëse në këtë çështje dhe përfaqësohen si një grup i vetëm nga mbrojtësa e viktimave e mbështetur nga anëtarët e ekipit të saj ligjor. Të hënën e shkuar, me 25 prill, trupi gjykuës në çështjen Salih Mustafa dorri një urdhër në të cilin i kërkon të Ministrisë të Drejtësisë të paraqiste parashtrime të mëtej me lidhur me modalitetet e mundshme që viktimat të marrin kompensim, por njëkohësisht të mbeten anonim në rast se do të ketë shpallje të fajësisë. Seanca vijuese në çështjen Salih Mustafa është planifikuar për 11 maj. Në çështjen Gudsis Nigusati dhe Nasim Haradinaj, të enjtën e shkuar me 21 prill, trupi gjykuës ndorë dy vendime lidhur me rishikimin e paraburgimit të secilit nga të akuzuarit. Në këto vendime, trupi gjykuës urdhëroi vazhdimin e paraburgimit për zotin Gucati dhe vazhdimin e paraburgimit për zotin Haradinaj. Kjo është e tëra nga unë, nëse ka ndonjë pyetje, kam kënaqësinë të ju përgjigjem. Pasi po duket që nuk ka asnjë pyetje, ju faleminderit shumë që morët pjesë. Informimi i ardhshëm javor do të mbahet të enjtën e ardhshme në orën 14:30. Kalofshit mirë.